Kandidatët që janë regjistruar për të pajisur me patent shofer kanë thënë se për t'ju nënshkruar testit praktik kanë pritur deri në 3 muaj nga aplikimi. Të njëjtën e kësaj jave në poligonin e qendrës për patent shofer në Prishtinë, kandidatët që po presnin të testoheshin në vozitje në kushte anonimiteti u shprehen se aplikuan në muajt shtator e tetor. Shtator më. Tetor, ç'është diçka? 2-3 muaj, çfarë herë po në tetor. Kur ta kanë caktuar Me 20-30 orë. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të Departamentit për Patent Shofer në Ministrinë e Infrastrukturës, Feyzullah Mustafa, pranoi që është zgjatur koha e pritjes për t'ju nënshtruar provimit praktik, por jo edhe atij teorik. Mustafa tha se kjo është pasojë e ndryshimeve të mënyrës së testimit teorik që janë bërë në fillim të vitit 2025. Sipas tij, kandidatëve që aplikojnë tash, data e provimit praktik u caktohet në shkurt ose mars. Mirë po theksoj se kjo periudhë pritje është vetëm në qendrat për patent shofer në Prishtinë, Prizren dhe Ferizaj. Kjo ka ndodhur për arsye sepse ju e dini që gjatë vitit 2025 ne kemi shpalosur, domethënë kemi thjesht procedurat e testimit teorik, kurse stafi në pjesën e praktikës ka mbetë numër i njëjtë. Kështu që kur rritet numri i kalueshmërisë ose përqindja e kalueshmërisë, do të nënkupton që nxjerrim kandidatë më shumë kalojnë pjesën teorike dhe është goxha problematike të i sistemojmë në pjesën praktike. Sipas Mustafës, për të ulur kohën e pritjes, testimi praktik po zhvillohet me orar të zgjatur, përfshirë edhe të shtunave. Ai tha se vonesat janë shtuar edhe për shkak të mosfunksionimit 10 ditor të sistemit, pas punimeve në të Agjencisë së Shoqërisë së Informacionit. Deri në fillim të këtij viti, koha e pritjes pas aplikimit për të testuar në vozitje ishte rreth 1 muaj e gjysmë.